Gra intelektuale dhe përfaqësuese të shoqërisë civile u mblodhën në një takim sensibilizues në Lezhë mbi rolin e femrës në shoqëri. Gjatë këtij takimi, nën kryetarja Bashkisë së Lezhës, Alfrida Dëgjonaj, denoncoi rastet konkrete ku gra dhe vajza punojnë në kushte mjaft të vështira dhe paguhen më pak se puna e bërë, duke shkelur kështu edhe ligjin. Shoqëria shqiptare përballet me problematika dhe fenomene sociale shqetësuese dhe negative, të cilat në një mënyrë apo tjetër ndikojnë në keqformimin e personalitetit dhe sjelljes së individit, e përpasoj edhe në deformimin e sjelljes shoqërore. Janë të panumërta gra dhe vajza të cilat e kanë të pamundur të arsimohen. Janë të panumër të gra dhe vajzat të cilat ndihen të trajtuara jo në mënyrë barabartë në familje, ma dhe shumë prej tyre edhe dhunohen. Janë të panumër të gra dhe vajzat të cilat në ambientin e punës diskriminohen dhe trajtohen në mos respektim të ligjit, ashtu si kurse janë të shumë të gra dhe vajzat të cilat ndihen të demotivuara kur shohin se si në nivel zyrtar institucional dhe politik shoqëria jonë përfaqësohet. Është fakt dhe jo pretendim më që industria fasone që vepron Shqipëri, përfshirë këtu edhe Lezhën, trajton në mënyrë skllavëruese punëtorët që janë në këto fabrika. Përfaqësuese të institucioneve dhe organizatave të pranishme në këtë takim sensibilizues kanë dhënë edhe mesazhet e tyre. 8 marsi njihet si dita e gruas në të gjithë botën. Madje në shtete të ndryshme kjo ditë festohet si ditë kombëtare. Kjo ditë shërben jo vetëm për bashkimin e grave pa dallim feje, race, kulture, gjuhe dhe prejardhje. Nuk është lehtë me fol për gratë dhe për problemet që gratë tona hasin shoqëri, sidomos për gratë cilat punojnë në zonat rurale. Ne fokusohemi kryesisht në punën kundër trafikimit të qenieve njerëzore, por këtë e bëjmë në formë parandalimi edhe duke trajtu çështje që lidhen me aspektin social dhe ekonomik të grave, sepse dihet që trafikimi i qenieve njerëzore prek ato shtresat më vulnerabël. Gjatë këtij takimi, u kërkua nga institucionet përkatëse që të kryejnë detyrimet ligjore që kanë për të drejtat e grave dhe përfshirjen e tyre në organet vendimarrëse.